Shqipëria renditet e para ndër vendet europiane për sa i përket vdekjeve nga COVID-19, në raport me numrin e popullsisë. Ky është alarmi ngritur nga presidenti Ilir Meta në rrethet sociale, ku kanë nënvizuar se fatalitetet, një arritur me 111%. Por për presidentin këto të dhëna nuk dëshmojnë vetëm situatën e rënduar me pandemin. Plani masave për përbalimin e pandemis ka dështuar në prioritetin kërësor, mbrojtjen e sa më shumë jetë njerëzore. Presidenti kërkon nga ekzekutivi e hartimin e një plani a fatë për menagjimi me efikasitet të situatës, duke filluar nga kushtët spitalore dhe publikimi një strategjie të vaksinimit. Parat për realizimin e këtyre masave, Meta propozon të mere nga koncesionet. Covid-19 nuk pëndalet, ndaloni me njerë pagesat bugjetore për PPP-t, Azje nuk ka më shumë vlerë se shëndeti dhe jeta e shqiptarve, koa për të menduar dhe vepruar për shqiptarët, jo për oligarkët. Këtë reagim presidenti e me disa të dhëna bi gjëndjen e pandemisë në muajt dhe në